Затоа и мајки ги во предвид причините поради кои ги прогласува сите предходни вонредни состојби, сметам дека во овој момент нема потреба да прогласам нова вонредна состојба. Pas tetëdhjetë e gjashtë ditëve, Maqedonia e Veriut po del nga gjendja e zakonshme. Vendimin e ka marrë presidenti pas një kërkesë paraprake nga ana e qeverisë. Arsyetimi është se qeveria ka sasi të mjaftueshme të pajisjeve mbrojtëse dhe medicinale, si dhe masa të sjella për mbështetjet e ekonomisë kombëtare, me mbulesë në buxhet. Gjendja e zakonshme nuk ishte shpallur dhe nuk mund të krahasohet me numrin e të infektuarve të atëhershëm dhe tani, porositi presidenti Stevo Pendarovski. Azamerkito tipot, policijski čas. Карантин или кризна состојба на дел или на целата територија на државата, постои законска регулатива и воопшто нема потреба да се воведува вонредна состојба за да се применуваат тие мерки. Дуге фолјур пр зѓедјет, шефи и штетит е тексој са ато фаре нук лиден ме датен е зѓедјеве. Си чтот, мун то организоен еде на гендите ар законшме, по нук духе ќе ќеверија то ндрушој декретин ме фучи и лиѓи. A ju bërithire liderve të partive politike, qysh sot të ullën në tavolin dhe të arrin marveshe për datën, sepse si të shtoj, nëse kjo nuk ndodh, atëherë kjo do të nënkupton të fillim të një krize të re. Doko ku ne uspejeme da se dogovorime za transparenten i inkluziven izboren proces, toa kje znači vlez vod laboka politička kriza. Ako go pogledame po širokiot region vo koj se naodjame i obidite za njegova destabilizacija preko hibridnite zakani i lažnite vesti, не можеме да исклучиме дека евентуалната правна и политичка криза нема да прерасне во безбедносна. Вендосе интересаве штетороре мби ато партијаке еш месажи кресор ќе одругој президент и лидерве партијак. Бри тире ќе та ријети марвеше само шпејќе оште мундур пор тмо скриуар një криз мët мале të брендшме, ме чка до të вие në пик пюетја dhe перспектива европјане, dhe do të cënoheshin edhe përpjeket për balafaqim me koronavirusin. Në rast se liderët partijak taktizojnë me datën 5 apo 8 korrik, presidenti është i gatshëm të shpallë gjendjet e arzakonshme më të shkurtër me të vetmin qëllim mbajtjen e zgjedhjeve. Në territorin e gjithë vendit, presidenti deri më tani ka shpallur 4 herë gjendjet e arzakonshme, me arsyetimin se institucionet janë jo funksionale, shkaku i shpërndarjes së kuvendit, kurse me shtetin udhëheq qeveria teknike, për të cilën sot shefi i shtetit tha se ka qenë jo funksionale.